Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti bashkim, dhe të uroj mbarësi dhe shëndet. Urdhroni. Unë në shkurt kam për të folur. Po. Në natë të parë dua të trajtoj problemin e përsa i përket reformës, përsa i përket marrëveshjes. Unë jam plotësisht i kënaqur dhe domethënë përbërjen e kësaj marrëveshje që u bë midis dy forcave kryesore politike. Po. Por do të kisha një dëshirë. Që kjo marrëveshje duhet të zbatohet dhe të mos ketë hilje midis palëve. Në rast se kjo marrëveshje do ketë hilje midis palëve, populli shqiptar ose partitë më nuk kanë për të marrë vesh. Mua nuk më pëlqeu intervista e zotit Berisha që dha tek kanali juaj. Domethënë, më duket një çik si ilaçake. Unë dua të di një gjë, zoti bashkim, në emisionin tuaj të nderuar. Edhe ju bashkë me të. A ka ndonjë qytetar që ka folur tek ju dhe është kundra reformës së drejtësisë? Apo kundra vetingut. Për kundra se... Nase këta politikanë mendojnë për të mirën e popullit dhe për të mirën e vendit. Përse nuk e miratojnë të reformën për i shmangen? Unë do kisha dëshirë, do kisha shumë dëshirë që kjo reformë duhet të miratohet dhe t'i lënë mua betër. Në rrasë të prishet dhe kësa radhe, kjo marrëveshje në Shqipëri nuk është për të rregulluar më e para. Aha. Dhe e dyta, unë të gjova mbrëm një emision televiziv përsa i përket ushqimeve tona. Nuk e di qarë po hamë. Unë nuk e di, a ka ministri që drejtonë dhe kontrolonë këtë? A ka institucione që kontrolonë këto ushqime që futën dhe hanë të këneve? A e shikojnë që në Shqipëri po vinë së mundjet radhë? Nuk e di, qëfar po bëhet në këtë drejtim? A ka përgjithsi? A të ndihet përgjithsi të këne, apo nuk të ndihet përgjithsi të këne? Dhe fundit, zoti Bashi, unë do t'isha dakord që fushata elektorale të bëhet e qetë, pa ofendime, pa fyrje. Edhe isha la, në rast se na ndihmon zoti, të krijohet një parlament që mos të dëgjojmë çfarë të kësaj natyre dhe të lejojmë veprime banale nga më të ndyrat. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që sjelli mendimin tuaj, kemi mbritur kështu në pjesën më të rëndësishme të emisionit ton, në hapësirën dedikuar tërësisht zërit të qytetarëve. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe një herë. Vetëm qartësoni pak zërin tuaj, ju lutem, mbani pak mirë telefonin, po. Flisni. Një problem të veçantë. Po? Tazile politika nuk e le, po edhe i emision i ashtarë. Së mora veç asë gjë. Qëfar cilë është problemi? Po? Politika. Si lera atë njëzit, të në korë që e ajo një si rizor për atë dhe prinë që beri. Për qëfar e keni fjallën? Për ndesh të ndesh të kukësi. A, për ndeshje në kuksi, me kuksi? Po. Aha. Pra të maskara lek që berje në e a Jorgji, po ufëtën edhe... Po? Po. Edhe gazetarë të ashi. Të vej njeri ta intervistoj të sotë e zërpishman, apo e ka akoma atë mendje. Po, unë ju falenderoj dhe juve që sil një shqetsimin që keni, e sil një atë në mënyrë të drejt për drejt këtu në emisionin tonë të përbashkët. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni. Unë në gjova të nga të gazetat, sigur këtë do të prishin marrëveshjen në qoftë se nuk votohet vetingu. Po, se votimi vetingut ka qenë një nga kushtet e marrëveshjes. Po, shumë bukur, unë jam plotësisht në dakord se vetingut votohet më një herë, por unë kam një marak të madh. Çfarë maraku? Se do të votohet me vetingu e nuk do të zbatohet. A tu ka mundësi të ndodhë kjo? Po u votuan gjërat, po do ngrihen komisionet dhe komisionet do të veprojnë pastaj. Do të rregoj një diçka të bukur, por shumë e shkurt. Në pazarin e Roskovecit, po shisin dy qone, po shisin një gomar, po ka kohë kjo punë. Edhe një plak kishte nevojë për të thotë, ama në rrezot të sale, thotë merë, thotë, gjaja, thotë, është i shkëllqyshëm. A pa, po, a punohë, hecë, gjitha, po, është të të qikë pëdera. Sore se më interesa muaj e punë, thotë. Po të gëmarin, thotë, pa, dengat, pa, thotë, barët, po, thotë, gjitha. Urdo, legët, me e pashë. Më, po të ashtë i punë gëmarin, u këthyrë, ore, thotë, gjaja, për ti tjere tjetër. Ore, maskara, thotë, shire, thotë, në gënjim për gëmarin, po, ju më që është gënjim, thotë. A ta më thotë, është pëdera, së të nga kisa, të tërë është gjera për Shumë gjëtë, jo fort të pastër zgjodhët për të si metaforë. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëgjes. Urdhroni. Alo. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Urdhroni, lutem, flisni. Duhet të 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 me
Bashkimote. Bashkë po flasim dhe publiku po na dëgjon këtë bisedë. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Edhe një herë mirëmëngjes. Falenderoj, lutem. Si falenderoj, për çfarë falenderoni? Mos dëgjoni vetëm televizor se na vështirësoni bisedën. Po. Falenderoj kryetarin e Bashkisë Klaparit. Po. Përse e falenderoj? Po. Le zotin Ilir Mira, presidentin e Shqipërisë. Pse e falenderoni? Po, për punë që ka bërë, ka... Ju besoj... Ka shumë punë mirë. Me çmar vesh antari LSI-s jeni? Apo jo? Po, po, i kam qeni pëfas, po jam i LSI tani. Je këtyre me LSI-n, po pse u këtëve me LSI-n? Jam këtyre sepse gjej... LSI-a është vetëm për popin e skratari, për gjithë shqiptarë, ku do që jakë. Ka që kishit? Vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Alo. Mirë mëngjes. Alo, lutem bashkim. Po? Mirë. Mirë, urdroni. E që kam në të prate, së ka falim që mori e i. A i është... Ashtë të hanë pyrë. Kush këshu, se s'mora vesh gjerë. Pak mi qartë ju lutëm, formulojni pak mendimet. Alo. Po, flisni. Po, cili është problemi? Nuk jam televizor. Po, për kë e keni fjallën? Dhe më prataj të shkapalivën që morën. Mojë të ashtë jam antarit dhe ka për shumë të mirë. Që ka për shumë të mirë? Ilir Floridi. Ilir Floridi dhe Sali Floridi. Ilir Floridi janë ata. Bashkë kanë. E, mirë, të mëse këthejmë tani në tifoz lika. Pa i vetin të saliu me i vitorinë. U bëjnë kamore për vetin, duon të po duon kamore, ka duon të... E ka zrenë të Shqipërinë, e ka putë si një kërë me kush mund të shqymë shumë. Një shqyëndisht, një shqyëte, 27 vjetë dhe në shqyëj. E ka me Shqipërinë si një kërë me ka zrenë. Ta më plera mërë, ta vota dorë. Aja, pa epitete, pa epitete, edhe pa pasione, pa mlefe. Duhet të gjykojmë me qëtësi këtë muaj, apo ja? Urdroni. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, bashkë. Urdroni, ludem. Unë do të thoshe si skrabalici janë. Po? Jo se duat të replikojmë atë parafoltin, po eshte një turp që thotë a i për LSI-në. Unë jam skraparina të Morica. Tani mos të këthejmë, më falë, mos të këthejmë në qërë që pasion është në luft politike. Jo, nuk e këthejmë, po unë të thoshe në diska tjetë, nuk dhe lehë të problem, dhe lehë, nuk kërë problem. Po pra, mos të këthejmë në se pas të degradojmë emisionin. Unë të partit të dalim me programe. Po. Programe partit të dalim. Ah, kjo është rëndësishme. Alternativa, që programi ka për qytetarët? Pra presim programet e partive në këtë muaj të fushatës gjedhore në mënyrë që të vendosim qëtësisht. Po, dhe doja që të votojnë partinë socialiste si shkabalit jam. Jo, familjes Ilirit dhe Monikës. Nese, ju votoni për këtë doni, por letë ngelemi të kaj që është rëndësishme. Nuk dhe këtëm në miting, nuk dhe këtëm në miting. Letë mbetemi të kaj që është rëndësishme dhe racionale në atë që thatë ju. Qytetarët presin të njëjen me programet politike. Është ama momenti kër ata duan të dinë çfarë ofrojnë në alternativët e ndryshme politike në mënyrë që të mund të vendosin pastaj dhe të zgjedhin aty ku duan ata vetë. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Alo, bashkim. Mirëmëngjes. Jam një qytetar nga Kryuja. Po. Dhe besha sa me në që prantuaj edhe rama për se do t'hikim të kazinat e malë bashkim me shku më zdoloj lokali në vunë, qene, kolle. Se mora vesh, pak më qartë shqetsimin që keni? Në kur qene zjedhe të 2013 edhe rama në që zotë u se do të pasoj të kazinote, qajnë të të lojnët e fatit. Po, do të shkoni në periferi, ishin disa ideje të gjitha, po? Edhe tashi, zdolloj lokali, si hy ke kazino, skitina, qenë, këllë, qasë kënë po. Pra, nuk u mbajtë këj premtim, thënë jo? A, si loj premtimi. Po, e si nuk mund hizme pi kafe, njës një pi kafe, shëftu hetë qenë.
Po, unë ju falenderoj dhe ju veqës silni dhe ju konstatimin tuaj. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. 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 Urdroni, lutem, flisni. Unë kam një hall familjar. A mund të lidhni me kryeministin, duhet takim me ta? Ne nuk lidhim, ju duhet të drejtojni në zyrën e kryeministrit, ku është një ekip i tërë që pret hallet e qytetarëve, besojmë. Po prapë, po kam prajë që së më lidhim me kryeministin, duhet me folë gërë me gërë me kryeministin. A keni shku të në kryeministri? Jo, në kryeministri s'kam shku, po kam si, shku për këtë bashkia, ato të shetet i drejtojnë kryeministin. Po si keni, si thoni që së më lidhim me kryeministin, pa shkuar atje? Zyra e pritjes së qytetarëve ndodhet në kryeministri. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Ju lutem, flisni. Të represim dikë tjetër. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni, flisni. Flisni ju lutem. Zonjë, do flisni apo jo? Presim dikë tjetër atyre që është gati për të folur kur i bie telefonit. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Alo. Urdroni. Alo. Mirëmëngjes. O Bashkim, mirëni. Mirë, urdroni. Mirëmëngjes Bashkim. Urdroni, flisni. Dëgjoj si është puna. Unë kam një mendim të këtë tillë. Neve jemi udhëhequr 50 vjet nga Partia e Punës. Po. Jo se unë jam i prekur nga Partia e Punës asgjë, po e kemi llafin, mendoj unë. Jemi të betuar. Nga fosë ndonjë me në ca pensionista atje, ore, po sikur të ti vetëm ata, ata o dërzi, e të ma heqin pension fare unë për Partinë Socialiste dhe votoj. Eshtë, jo, eshtë betim, po? Mendoj unë, po? Që është psikologi e vjetër kjo e mbetur. Pra duhet dalë nga kjo psikologi, thonë jo. Psikologi, për shembull folja i për LSI-n. Po. Qa ka për LSI-a, kush është më socialist? Ilir Meta është, apo Edi Rama? Po ta mendosh, Ilir Meta krioj që në kohën e parë, me Rininë, edhe foli se Partia Socialiste në atë kohë ishe trup të merje gazetën. Unë ngrit me Pandelin Majkon, formoj atë, edhe mori inisiativë të madhe që u bu socialistja. Një po i limetën nuk e duan socialistë. Pse nuk e duan? Këta e kanë mendje që të aprovojt një liqë që vetëm të vrasin njerës shumë, që ajde se nuk jem të akord me këte, që socialju këshu për të bërë këshu. Pse nuk e bëri këte, po e bëri këte. Këta e duan vetëm për pushtetë për vete, dhe sa pra shu nuk ashtu. Besa pësatë mund të jo ne pension vetë të votoj pra te. Dhe ne të huan të rjetë dhe mund me ndinë ti. Pra ju me sa marve shumë, ju po punoni me shokët tuaj për të dalë nga kjo psikologi. Trasimiri, sa që të të amërojmë ditën e luftës më 17, mos lojë sa me luftën nacionale shqiptare. Pse këta duan më shumë e diramën, se metën. Meta ka thënë më shumë, po ta krasoj nga një anë për socialiste. Po, një falenderoj dhe ju veqë. Këta duan vetëm këshu që të kenë në rëvese, të shtryllin, të bëjmë shtetë, kur të da bëjmë këtë shtetë? Unë ju falenderoj dhe ju veqë silni dhe ju me ndime tuaja dhe ato analiza që bëni bashkë me kolegët tuaj, me shokët tuaj për te këti ekrani dhe i silni këtu në ekran në mënyrë të sinqerë dhe të drejtë për drejtë. Urdroni. O, zoti Bashkim, përshëndetje. Mirë mëngjes. Si jeni juve? Mirë, urdroni. Po, si e kalon dhe ju? Mirë. Ore, duhet me nduar dhe për ty, jo për vetë për ata që flasim. Po pse për mua? Ti gjeti belaja, ma më gjesë, më gjesë. Jo, ma nuk më gjemë fare belaja, mua. Jam në i detyrë të... Dëgjon që dira, njëri a fut të ndenjë, njëri a fut këndenjë. Mirë, ato e realitetet shqiptare, apo jo? E, po mirë, mirë, jo. Por dra. Unë do flisja për një problem për pensionet. Po? Unë mendoj se është një problem tragik në Shqipëri. Cili është këj problem? Po janë 500-600.000 veta bashkim. Po? Që paguen në mënin mizerabel. Tani kjo nuk është për politikë. Në keni fjallën për pensionet e ulta? Për të gjithë, po pensionet, po shumë pak janë pensionet e larta. Po, sigurisht. Do shumit e pensionet e vetë do në fillojnë nga 80 deri në
vene 200.000 lek po themur maksimale, shumë isa, 80% e pensioneve. Po nuk është vetëm kjo. Me të mërshmi ashtë bashkim se këtu në vetëm në Shqipëri me ndojun. Ma do mëndja dhe ato fiset dhe atyre gjuglave të Amazonës, në kjo se bëjnë kontribute për pensione dhe ata i ndajnë më mirë. Këtu ke një profesor që ka dalë në 92-shin, me të njëti profesor po themur me vjetësi pune, me kategori pune, me ashtu, me një tjetër që ka dalë në 2014, me tjetër që ka dalë në 2015 dhe nuk paguhet asnjë në njësoj. Kjo është e të mëshme, si ka mundësi për punë të njëtë, për vjetësi të njëtë, për kontribut të njëtë, për pagesë para të njëtë, të marrësh pension të ndryshëm. Po kjo është e të mëshme, po kjo është absurde. Po këtë nuk e bëra shteti më idiot të botë, më këto vetëm në Shqipëri bëjnë të tila gjitha qudira. Vjetë arit për të gënjerë gjithë pensionistët, del ligje në 2015, në 2015 në aqë del pension në 2015 në një anë të 2015 me 80.000 lek më shumë se ai që ka dalë në 31 vjetor të 2014. Kur është i njëti, do në kur ka të njëtë vjetësi, për ushtarakët, do në ka dhe lave, jo majnë ushtarakët pensionë, po është të peshme, të turshme, mo. I kanë thënë 50%, do në imaginoj, e nëzjeri nga puna dhe i japin, do në falë, shumë se më susë gjata, e nëzjeri nga puna dhe i japin 50% të pensionit plus 10%, do në thënë 50%, e nëzjeri i bitë 70%. Do në tjetër, kanë zjerë 7.000 formula për pensionet. E kanë bërë me qëllim bashkim të vjedhjen dhe mos të japin dhe të gënjen, të mashtrojnë, të majnë dhe lidhur. Të shikosh oficera, një polis merë 200.000 lek, tjetëri 120, pension të parakosë të plasë, tjetëri 300, tjetëri 400, njëri thot sa pensioni, jo më pak se pensioni maksimal, tjetëri thot jo më shumë se pensioni minimal. Do në të shikosh ligjra 191, që ka qenë një status një shtarakut në vitin 1991, i votuar çuditërisht me 90% të parlamentit dhe mbarova mbylla me 90% të parlamentit edhe thoshte shisa bukur don i kishte brenda gradën të tërë sëra 50% të pagës që ka marr plus 10% do minimale 50% dhe atë sot eksa ditë nuk ja japin ja me mirë don thëgjë që marr nga 120.000 lek po çto bën një familje me dy vetëm bashkim me 120.000 lek në muaj të kesh qenë dhe ushtarak me dijitet dhe me personalitet dhe të bashkë dhe kokën lartë. Apo minator, apo mësus, do në, përfundimisht, problemi pensione në Shqipëri duhet parë, do në, urgentisht, reforma ishte një maskarat një ashtu, është shumë e thjesht bashkim, 70% e pakës, do në, për ata që dalin pension të regullë, për shumë, apo 80% e pakës, po deshet, edhe tjetra, për ata që dalin parakohet, 50% e pakës, plus të qatë, jo më shumë, jo më pakë, jo aqë, jo kaqë. Unë ju falenderoj që sini një problem të e për të rëndësishëm, të shikojmë se çfarë do të kemi në programet e partive për pensionet gjatë kësaj fushate. Urdroni, mirëmëngjes. Alo. Urdroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Flisni. Më falë, që marë një vendim për të folur. Po? Por, banoj të në plazh. Po? Se gjithë rrugët e plazit kam fillu të regulohen, nësa kjo rruga jonë përthuaj se ka shumë dhe që ne e përjetoj një rrugë shumë të keqe. Po sigur për regulohet e gjithë zonë, më duke të për. Gapina nëmër e milë të rrushit. Pra është lënë pasdore? është lënë pasdore një pjesë të tje. Po, të shatat në hedhe nga një rrugë me zhavon dhe pjesat jetër në betet pa ashtu. Qartë, unë ju falenderoj që sili një problem konkret që shqetson komunitetin të uaj. Urdroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. E disi është pune këtyre programeve të partisë, është pune asaj nusës që ju martua dhe ju dha një burë budala dhe i thoshin në shumë i mirë. Edhe e thoshin me të shikoj mira unë, me të shdigjoj lumja unë. Kështu që programet janë programet dieta e punës e sa të batohen. Dëgjova që u aprovua një ligjë. Në shqit bërjen e votës, shumë mirë bërju të aprovuat. Ama do kuptojmë që ata njërës që shesin votën, janë ata që ka 23 vjetë që i japin votën, a dhe nuk asin që nuk shikojnë. Këshu që thonë, më mirë për marim 5 lekë, se sa ta japin dhe... Sepse kjo punë do të që nga kuvëndi. Zgjidhet një deputet nga ana e majtë dhe kalon në andë të djasë. Atire me elektoratin e majtë, që kalon në kraun e djasë. Nuk duhet që deputet më. Po, për ka dhe një gjë. Deputet ati ku aderon. Ka një gjë të shqiblerja votës. Në qovë se votën e shetë, nuk e të drejt pas taj të kërkosh asgjë. Sepse e ke shqitur, është shetë tjetër kujta e votë.
Në rregull, po ama çfarë të drejtë po kërkojmë ne 27 vjet kemi votuar, çfarë po kërkojmë asnjë gjë? Sido që tjetë, shqiblirja e votës është i gjë e dënushme, apo jo? E dënushme, po dhe ata deputetit që kalojnë nga një në anën tjetër, për një vënd deputeti kalojnë dhe ata. Po, dhe kjo është një problemi rëndësishëm, kjo ndoshta mund bëhet me rregullore të brendshme të grupeve parlamentare. Po, ashtu të bëjnë, aprovojnë një ligj për veten e tyre një herë. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju mendimet tuaja. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Po. Jam një banor i lagjës 18 këtu. Në Durrës, po. Po, në Durrës. Flisni. Neve jemi për punime të mira. Ka fillu punime të bashkia për investime për të shtruar me asfalt. Po. Dhe jam lënë punimet, por aty për paset përëshen punimet me asfalt dhe me trotuar, për mendimin tim duhet bëhet paralizimet. Pra për bëhen mrapsht të një? Urdo? Për bëhen mrapsht punët, nuk kanë filluar... Po, bëhet nga krambë, fillon nga koka, për mendimin tim dhe fillon nga koka, dhe përhën nga krambë, se është ke stadiumi, ke gjimnazin e infrashi, jemi bas gjimnazin e infrashi. Konkretisht, shiu që ra këtë dit, aty përmbytet dhe duhet skafë për dalë nga apartamentin. Andaj për 200 metra tuk që duhet përseta, nuk ka edhe është një punë që kryet dhe ne jemi për punë të mira. Po dhe unë një falenderoj që sillni sugjerimin tuaj qytetar, ishte dhe telefonata fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.